Shikues të lajmine, jemi në fund të Ramazanit e në këtë fund Ramazan kemi vendosë që me arë në fshatin Budakov të komunës Suarekës, ku për iftar sonte na presin Avdi dhe Haxhere Palushaj. Iftar në natës e kadrit, unë së më të ndaj me Avdiun e Haxheren. Në natën e madhe, filloj edhe shiu, e ne vetë se këshim burritur të dera shtëpisë së tyre. E kësaj radhe po e hanim edhe një tjetër iftar të një familje tjetër bujare e fisnike. Të zotët e shtëpis me busqeshe na pretën e na uruan mirëse ardhje. Ba që avdhe edhe të da gjire falimderit shumë që na pretët në këtë iftar. Falimderit. Falimderit që keni ardhë. Gjatë kohës që iftari po shtrohej, ata na rrëfyen pak edhe për jetën e tyre, për muajin e Ramazanit e për ushqimet e preferuara. E veçanta e këtij iftari ishte edhe ushqimi, i cili ishte përgatitur nga një 18 vjeçar, por që ishte kuzhinier i kualifikuar. Ky ishte djali vogël i shtëpisë. Familjen tonë Ramazani ka qenë shumë i rëndësishëm, gjithherë. E kemi majt shumë mirë, që është tradita jonë me mësafer, kemi shku, kemi ardhë, kemi pregadit ushqimet ma shumë të tradicionale. Po dhe qysh kemi pas mësi, asë sa kemi dit, asë sa kemi më. Po tash pak ka ndrëshu pak kurat, jemi gjithë një biznes familjar vogël e kemi, dhe nuk po mujmë ashtu qaq mine e gati këtyne punëve, po me gjitha të prapë Ramazani e ka vendin e vetë dhe respektim shumë. Mm-hmm. Me qëfar biznesi? E kim një market që punojone me djalin e madhe, me vajzën edhe me punëtor. Bashkëshorti punon në restorant me djalin e vogël edhe punëtor. Qështu, dhe gjithë familje jem të angazhum për i mëngjesit deri në orë të vonë punojmë bashkë. Na këna pëjtë me gëzim për në konë të vajqin, se bëjshin ma mirë në ushqyje, për ka disi ma mirë. Edhe gjithmonë këna pas respekt për kura Ramazani, në ishej të Ramazani. A keni pas mësafir? Po, dhe mësafir këna pas, edhe në kam bëj iftarë për ishit, i këna marë për ishit mishët, kejtë se pepe që ashtu këna këtë darë, ka në kam këtë darë, ka gjithmonë. Që ka ju merë mali ma shumë prej asaj kohë? Prej asaj kohë na merë mali dashnia, respekti, u konë shumë i veçantë. Edhe i kemi pritë mësafirët me shumë respekt, me shumë dashnin. Ta shti pak, janë zbe pak këto senet. Po me gjitha të prapë e vazhdojnë, a prapë i respektojmë edhe këto tradita të në. Unë e di që jeni në zonë shumicën e kohës, si dhe mësë kohëve të fundit prej që i keni restaurantin e juj. Po, qka keni pas qef ma shumë, për shambull këtë një herë me qitë për iftar, për syfër? Se e di që tash nashta shumicën e kohës nuk pregatit një vetë, po, një po. Shpe, po? Po, zakonisht tubimet që janë ba dhe tomledhijat që janë ba, iftarët që janë ba, kemi pregatit prej supës, lokuma, kolpite, flia, sarma, tavat, këto janë kanë senet kryesore që çdo familje i ka ba. Mm-hmm. Edhe tjera që shkanë pas mundësi, po këto janë kanë gjithëherë. A Gjavditja, kinaj ushqim preferum që e ke pas qef, kërë ke kanë majri ose kërë ke qenë fëmi që ke pas qef gjithmonë me pas në sofer? Lavaj, gjithmonë e kanë tonat mjërë se kemi amalo me bujësi, kina pas dhe tona, lopë tona, gjithmonë kanë qenë nivel. Mm-hmm. Sidomos gjathi mirë, kosi mirë, bukët e mirëa që i ka tujtë nana me qerep, pra me tipa shpirti, kam pjek edhe me furë tani ma vojnë, mirë për bukët e qerepi një hanë pazar nësushme. Mm-hmm. Me qerep me ato? Po me qerep që kanë qerepi. A praktika një halak këtu të lokali juja, bani ashtët me qerep? Tas ma shumë përdojnë furën elektrike aty me furë në pjekur. E kemi edhe furën e drunit e dhaja, po në. Që në fillim mas lutës, ka qenë djali i parë i familjes që në ka hinë shumë nërkrahë dhe ka punu shumë, u konë njeri shumë marakli, ka punu në market, për i marketit ka dalë me borën dëshin restorant mu lidhë, a ditë dhe dy lokale, ka punu
qysh ka ditë në shkollë në Tiranë, kështu nuk ka kry, po u konë marak edhe ka lezë puna ti pullat e këto senet, i kam vëjzë shumë. Mas këti, djali vogël, është i ri, kjo mas luftës se kemi lindë, edhe tash për me u botë të dytë me rëpë një biznes, na vdasht me që djalin edhe i pëlqejke, se u lidhë kja i të punu me të madhet edhe njësi me një injak puna. Vendosëm edhe vetë vendosëm me shku mu regjistru në kurs, është edhe në shkollë, shkollën e mes me Alas e ka kry, po edhe në kurs në Tiranë, atje i shkoj mirë, u certifiku si kuzhinier i mirë, edhe po fillon tash përman punën tamam. A ka në i ushqim preferum që e bën djali që ty të pëlqen shumë? Po, djali mishin e nëreq shumë mirë, e nëreq pullat, ka fillu djali madhë, pra vazhden edhe i vogli me qatë punë, edhe që e pëlqen njerëzit ma shumë, ti ban pizza, pleskavica, mish në të lëjlësh me ndrejq, por qysh janë porosit të në ka thonë. A i din edhe ma shumë specialitete të ndryshme, peshqi, salatat, ndryshme krej, po hala nuk ka hanë të tona, nuk ka marrë ajo pjesë, ajo sistem, ajo ushqim, ajo kërkes, që me marrë më dhezë. E gradualisht, djali tash fillon me këtë ushqimet, tash ti ma pak ma special. Ma specifike. Po, ma specifike, që i dojnë trip ma shumë. Se këta shka janë kjo mosha e mesme, nuk ngajnë edhe shumë mas aty në ushqime, na kemi mishterit ka mosit që vinë ekstra për mish, për pulla, vinë ekstra. Po për këto lazanjet e këto shpagetit e këto bifteke, ramsteke, këto ma, asë, ma shumë të shkon të rageti këto, edhe pullet në shkëm njërë zakonisht shumë, që vi njerëzit marrin rrugë për që të sene mas shumë t'ja, ka tjera sene që bojnë ma special, ma pak të atri që hojnë. Familja është që irë si gjumë turis, qofshin prezent ose jo, frymojnë apo jo, ata përsëri janë të praneshëm në gjirin familjar. E zonja e shtëpis, Haxhere Palushin, na tregon pak për trungun e tyre familjar. Këtu e kemi trumbën familjar, fotografit e të mëdhajve të shpis. Këtu është vjerë jenë dhe vjera. Këtu është gjyshja, një gru e shumë bornore, shumë fisnike. Nona e vjerët, Pibjana? Nona e vjerët, që është e përmene me i pari. Edhe këtu është baba jenë dhe nama jenë. Një figurë shumë interesantë dhe shumë njerëz që kanë pas emën të dy familjet ka qenë shumë të njëra. Edhe dashën për ju. Edhe dashën për neve naturisht, po dhe janë konë për një dashtë të dy parë. Këtu janë fëmijët e me, djali madhë, qika madhe, qika vogël dhe djali tashtë që është për kuzhin kuzhinjer. Që tashtë ka ndojtë, da. Vajza është kjo e ndjera që mu ka një të luft, edhe une me bashkëshortin. A këto e kemi bo montazh? Këto e kemi marrë prej fotos tjetër e kemi bashku me këta, se mu ka duk që adinë s'ku mujtë me largu bilin mes të fëmive të minë fotografi. Këto është djali madhë me nukse, këto jam une me të shku me marrë nukse. A në kam keni shkua? Kemi zbrit një kohë, se kemi pas që ashtë rrugën nga të nusës, këtu jemi gjithë familje. Kjo gjithëherë e ka vendin këtu, edhe fëmijëve të mi me ju të regu, kush janë kanë familje tasë nga ona burit, një familje shumë mirë, shumë ndershme dhe shumë fisnike, a një ashtu dhe familje jeme, që me të vërtet ja vlenë, me përmen edhe me panë foto këto. Kua iftarit erdhe, e ne e ullum duke pritur thirjen e ezanit. Ishim vetëm ne, pasi që i zotë i shtëpis duhej të punante në atë ko. Por Haxherja në dhale dhe ne filluam të shijojmë ushqimet e përgatitura nga kuzhinieri i ri i shtëpis. Shumë faleminderit për shkak të punës tonë që e kemi të biznesën tona familjare,
i zoti shtëpis po na mungon. Edhe fëmia që ninojnë, që agjerojnë në Ramazanin po na mungojnë, po gjithsesi faleminderit. Faleminderit ty mas fal që ke nda kohën për neve. S'ka pse. Iftari veç o ba, juve ju baft mirë. Shumë faleminderit. Zoti inshallah jo pranon lutjet e agjerimin ata që majnë, që kanë mundësi me majnë. Shumë faleminderit. Faleminderit shumë. Ramazanin gjithë e kemi prit me shumë vullnet, me familje, kemi ninu për para gjithë, kemi prit mësafer, kemi shku mësafer, senet matë kërkushme që janë kone, matë vleshme që janë kone atëherë, janë kone flijat, janë kone sarmet, se zakonisht më mush se në Kallabllik, u dasht, gogashi, janë kone që tu kulpitet, që janë kone ma të preferume, që i kemi qitë gjithë, dhe kështu Kallabllik, nuse bëllë, për hyzmet bëllë, për mi prit mësafer, ka pas njerëz që i kanë prit mësafer. Jam kon pak problematike, edhe qika kur jemi kon, me atë motrën teme, që du shumë, krejti du, po ata ka motër shuqe dhe gjithçka, kur jemi kon qika, gjithherë, diqysh ja kom basi me hile, kemi pas punt mi ba, aja ka pas më ngjesin shumë nuk e ka dasht. One jam qu herë gjithë, edhe tashtë unë ju kum gra punve do kryesoret, edhe tashtë ajo tanë ditën ka vazhdu me pun tjera, unë kum thonë one jam qu në mëngjesi, kum kry pun, tashtë ja kum lanë. Edhe më pengën kjo pjesë se diqysh ja kom basi me hile më duket. Edhe nuk se kur kum marrë këtu, vllaznia mi e kemi pas udhën që u pa ka kanardhë. Kanardhë të modra, hajde, unë jam ka të qitë flije dhe ata peja tjetë e kanë vrej që jam unë. Se unë qitë rënat e flis e gjuj me shtak dardha, plëtë borre dhe gjuj dardha në tokë. Ose qitë rënat e flis e hypë në dardhë, merë dardhë. Edhe vllaznia e kanë ditë, kanë thonë që kja është haxherja, se kja që shto banë. Jam kom pak problematike dhe diqysh nuk kom... Edhe nështë ta kumëran familje që nuk janë kanë bashkë ashtu më të këqyrë si nusja shka po banë, në këmë një vetin shumë plirë, si të vlaznia, si këtu, e këmë një vetin shumë plirë. Zonja e shtëpis, Haxherja, ka edhe një urim për të gjithë besimtarët me rastin se është duke u afruar edhe festa e Bajramit. Faleminderit që keni ardhë ditën më të veçantë të Ramazanit, një ditë shumë e madhe, një ditë është që shë të regojmë gjithë hoxalartë dhe krejtë që është kjo ditë edhe heqëmës me mujtë kërkosh me ninu, këtë ditë është e vleshme sa krejtë Ramazani me ninu. Faleminderit ju, nuk mujtë. Faleminderit që keni gjithë ku me arë, me na vizitu në këtë ditë veçanë. Edhe mes që më dha fjale, më dha rasti, dua t'i përshëndes të gjithë muslimanët edhe poplën shqiptarë, ditën e Bajramit, festën e Bajramit, festa e madhe e gjithë neve që shosh. Inshallah Zotin gjithë familjet shtrën bereqet, e inshallah i kanë gjithat mirat krejtë familje. Shumë faleminderit ta Haxherja dhe ty që na ke prit, edhe sasht kisha kërku leje, po vazhdojna dhe na. Faleminderit shumë për mikpritjen edhe paqe gjithmonë inshallah. Faleminderit, paqe gjithmonë, lumturi e gëzimin familje tuaja, që po vini e pinderoni edhe familje tjera dhe tekqyni traditat dhe që shpo shkujnë senet të popullin ju në gjithëherë, dhe i rënqele keni gjithëherë, ku t'ju vjen mundësia. Shumë faleminderit. Mune me arë, faleminderit shumë. Ne u kënaqëm shumë, shijuam shumë gjdo ushqim e gjdo muhabet. E zonja shtëpis u tregua mjaft fisnike me ne. Ani pse nuk ishte prezent gjatë iftarit, ne nuk ishim si të mos përshëndetishim e ta falenderonim edhe afdijon për respektin dhe mikpritjen nga ana e familjes së tij, duke i uruar që të mbesin gjithmonë shtëpi e mysafirit dhe faqe bardhë, ne u larguam dal nga ta.